Përshëndetje Miss Bashku, nderuar teleshikues, sigurisht jemi me aktualitetin politik, me mua në studio është gazetari i njohur Ben Andoni. Përshëndetje, mirë se erdhët. Nëse që ju kam studio, dhe në fakt doja ta nisja me disa momente të cilat kanë të bëjnë me opozitën jashtë parlamentit, konkretisht me zotin Basha. Pra, është pikërisht ajo se çfarë zoti Basha ka bërë si lëvizje, ka qenë në Vjenë dhe pas kthimit nga Vjena ka thënë se nuk ka kompromis me Ramën kryeministër, ndërkohë lart kuptohet pak kohë më parë teksa takoi presidentin e Republikës, pranoi 13 tetorin, por nuk përmendi pikërisht këtë kusht. Kemi një kurs të ri të opozitës, si do ta kuptojmë këtë lëvizje? Duket si kurs i ri, ju keni drejt, por në fakt është një paqartësi totale në të gjithë opozitën. Dhe ju keni parë që eksponentë të ndryshëm të opozitës, të rangjeve të rjeshtit të dytë të tretë, kanë qasje krejt tjera. Ju keni parë që ka një qasje tjetër, për shembull zoti Shehi tashi, pak më të moderuar, ndërkohë njerëz të ndryshëm ke Partia Demokratike kanë artikuluar me një, të themi, gjysmëzëri dhe gabimet e lënies mandatit, po gjithashtu edhe të gjithë procesin zgjedhor. Dhe unë nuk them kemi një ndryshim kursi tamam, se sa kemi një paqartësi totale. Zoti Basha... Edhe kur vjen nga jashtë që ka bërë takime... Absolutisht, t'ju them diçka, politikanët tanë, dhe ju ndoshta mund t'i keni hasur dhe vetë, qoftë dhe takimet që bëjnë në korridor, me eksponentë të ndryshëm i shesin si takimet të mëdha. Ndërkohë që takimet, zakonisht sidomos me OSBE-n, që është një institucion shumë serioz, pa çka se në Shqipëri ne kemi relativizuar pak, bëhen me protokolle. Po. Dhe kur janë me protokolle, botohet, të themi, dhe deklarat për takimin, po gjithashtu në rast se arrihet diçka e përbashkët ose diçka që është brenda protokollit takimit përcaktohet. Ndërsa kështu mund të bësh takime pafund, dhe këto nuk mund t'i shesësh, të paktën në Shqipëri, po të kishte të themi një publik i cili ishte më i kujtesshëm, mund t'i shëmtonte dhe mund t'i linte me njanë këto. Ajo çka jemi të shqetësuar sot dhe që të themi po shkakton shumë probleme në vend, është paqartësia totale e opozitës. Është paqartësi totale sepse ka gabuar në dy momente të cilat po provohen tash, dhe mua më vjen keq që në vend me akulpa nuk bëjnë dot, të paktën me atë lloj ngritje demokratike që kanë, po të paktën duhet të tregonin, duhet të tërhiqeshin pak për një kurs krejt të ri, të themi të drejtën. Vazhdimisht po shikohet që rruga që ka ndjekur Partia Demokratike tani, sidomos në 6 muajt e fundit, është komplet e gabuar. Ja kanë artikuluar tuajt, por po përcillet dhe nga element brenda Partisë Demokratike. U përdor gjuha e forcës, u përdorën elementë të ndryshëm, të cilat në vend që ta dëmtonin zotin Rama, këto në një farë mënyrë kanë forcuar, që nuk është mirë për publikun, sepse ne po shikojmë që ekonomia e vendit po drejtohet shumë keq. Themi që ja kanë forcuar kur i ka lënë bashkitë, kur... Absolutisht. E para, domethënë, me zgjedhjen e bashkive, po e dyta dhe me lehtësinë për të artikuluar gjithçka që do të artikuloj. Opozita duhet të ishte shumë e kujdesshme, e para që të ishte në parlament, dhe e dyta të trajtonte problematikat e mëdha që kemi në vend. Është shumë kollaj të thuash në opozitë që do kesh të bësh me oligarkët dhe me, të themi, me koncesionet, por përpara të pret një arbitrazh, dhe arbitrazhi është në kurisë të gjithë njerëzve. Po. Zoti Rama e tregoi që gaboi rënd, megjithëse në disa raste kishte shumë të drejtë, me luftën që hapi në disa prej këtyre, dhe duket se opozita do të bëjë të njëjtën gjë, të gjitha këto janë fatura që i paguajnë njerëzit. Dhe zoti Basha në gjithë ditët e fundit ka bërë gabime mbas gabimesh, të paktën për të shtuar këtë konfuzionin e madh tek njerëzit. Do të thonë një njerëz që e mendon kollaj e ka shumë vështirë të kuptojë realisht që për çfarë është e interesuar tani opozita, përveç se e dim të gjithë që do të vinë në pushtet dhe të ikë zoti Rama. Kjo nuk mund bëhet pa zgjedhje, kjo nuk mund bëhet pa një rrugë demokratike. Një sinjal mund të ishin bashki që mund fitonte, për shembull, në këtë zgjedhje, se ato janë tregues që masin mbështetjen, kështu që tregojnë të ardhmen pas 2 vjetësh. Kjo s'ndodhi, kështu që kishte të gjithë mundësinë e duhur që duke shfrytzuar pakënaqësinë publike të rritur dhe vështirësitë shumë të mëdha që Rama po i përball vet
sepse për hir të vërtetës, qeverisja e sotme Partisë Socialiste ka gabime të pafundme. Domethënë, të marrësh në aspektin ekonomik, të marrësh në aspektin kulturor që po e shikojmë, të marrësh në aspektet sociale, të gjitha këto janë gabimet për të cilat opozita do fitonte shumë lehtë edhe pa ndonjë investim shumë të madh. E vetmja gjë që i duhesh ishte që të ishte e qartë. Dhe çfarë që të ishte e qartë? Të përcaktonte një program, të përcaktonte rrugët si do shkojë ky program dhe mbi të gjitha për të bërë një qeveri hije. Njerëzit kanë shumë nevojë të njohin ata që do jenë menaxherët e ardhshëm të vendit. Kjo i privoi Partia Demokratike me rrugën e saj nga pushteti lokal, mund të sillte fytyra të reja dhe shumë sfiduese në disa nga bashkitë e vendit. Pra ka patur mundësi për të testuar edhe ndoshta për të treguar kundërshtarit politik që pra jemi pikërisht në këtë kushte dhe mund t'ia vinte në dukje të gjitha pakënaqësitë. Ndërkohë presidenti i Republikës vazhdon të artikulohet për të datën 13 tetor, e cila paktën ka një lloj paqartësie se mund shkohet në zgjedhje më 13 tetor, kush janë organet të cilat do të përgatisin këtë proces zgjedhor. Megjithatë, kjo nuk është ndonjë e re, paktën për sa prodhon politika shqiptare. Ka dhe një aspekt tjetër që gjithmonë datat, se mos ndryshime datash të tilla duhet i paraprind ndryshime kushtetuese. Dhe ndryshimet ndodhin gjithmonë 6 muaj përpara dhe me një të themi konsensus ndërmjet palëve. Po kur palët janë në këtë pikë, palët janë në këtë pikë, është çështje absurdit, mënyra se si mund bëhen zgjedhje me 13 tetor dhe për zgjedhjen e presidentit. Këtu ka absurditet. Absolutisht keni shumë të drejtë dhe zoti Meta, të themi, në javët e fundit ka bërë gabime të një pasnjëshme, më shumë me çfarë shikoj me një presion shumë të madh nga ana e majorancës, po dhe me një lloj presioni indirekt të opozitës, ndaj të cilës ai është shumë i dhënë, sepse me çfarë duket, zoti Meta është i palarguar tamam shpirtërisht nga formacioni i tij që po bjerret shumë në kohët e fundit. Megjithatë, ai në një deklaratë edhe në një moment ndoshta edhe ironik tha që Ilir Meta se ka problem këtë pjesë sepse mund të ngrej parti të tjera sa të doj. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë sepse ne dim të gjithë që ka qenë një konjunkturë që ndihmoi lëvizjen socialiste për integrim. Dhe gjithë tani mvishet që në një farë mënyrë është zotësia e zotit Meta, po ka konjunktura të krejt tjera. Ndërkohë, ka zëra dhe ne gjithë presim që ndoshta reforma zgjedhore të jetë ajo e cila mund t'i bëj bashkë dhe mund gjejë një konsensus. Ashtu kërkojnë ndërkombëtarët, ashtu janë artikuluar edhe faktori vendas, ndërsa edhe Tauland Balla tha se shtatori do të jetë pra mjaft intensiv sepse do t'i japim një kod elektoral Shqipërisë, mos ketë problematika, sikurse ka ndodhur në gjithë këto vite. Po citova këtu atë se çfarë tha zoti Balla dje në parlament. Mirë, po dhe kjo ka paqartësi. Me këtë do ta bëj reformën zgjedhore majoranca, do ta bëj me një opozitë parlamentare e cila kërkon një gjë të tillë dhe ka dalë me tezën e saj e cila është edhe për ndryshimin e hartës, apo me palën tjetër që është jashtë parlamentit, LSI-ja dhe Partia Demokratike, e cila siç duket nuk jep sinjale për të jetësuar një tjetër reformë nga e cila gjithë shprehen se janë të pakënaqur. Kjo është, të them diçka, kjo është nga ato momentet e para kur bëhet një lojë politike e tillë, pa qenë i qartë për hapin e kundërshtarit, bën një lëvizje të tillë për ta afruar indirekt. Dhe ju e dini që ky është momenti më i mirë për opozitën që të gjejë të themi një rrugicë të vogël të dalë nga i vendi ku ka dalë pa lënë rrugë. Që do të thotë zoti Balla thot diçka të pa dakordsuar në aspektin e vetëm për të krijuar mundësinë më të mirë në mënyrë që të dy palët të gjejnë një rrugdalje për krizën. Është shumë e lehtë të ulesh fillimisht në njerëzit në nivel teknik, dy formacionet kryesore në nivel teknik, pa rënduar procesin në vetvete dhe madje edhe duke vazhduar me artikulimet që nuk ka zgjedhje pa Ramën e tjera, po është një hap i parë për treguar që ne kemi vullnet, sepse duhet dini diçka, të dy partitë kryesore janë jashtëzakonisht interesuar për kodin zgjedhor, sepse ai të themi fjala përjetëson është një fjalë shumë e madhe, po i mundson të dy këtyre partive që të kenë monopolin e zgjedhjeve tek ne. Dhe të dyja bien dakord shumë lehtë dhe ju e dini shumë mirë që në vjesht patjetër palët do ulen, sepse do kenë një lloj presioni shumë të madh
të themi psikologjik dhe nga afrimi i strukturave të drejtësisë. Dhe ky do jetë hapi parë që do dyja palët do ulen dhe do fillojnë të burokracinë. Kjo është e rëndësishme kjo që po thoni. Pra, ngritja e strukturave të sistemit të drejtësisë, thoni ju, mund të bëjë që të bien këto kushte të cilat janë vendosur, t'i ulin disi me këmbë tokë dhe mund t'i hap dritën jeshile e dialogut? Absolutisht. Po në nivel teknik. Po. Dhe në këtë nivel teknik, pastaj do të synohet të shkohet të themi, unë personalisht besoj që zoti Meta nuk do pësoj gjë nga gjithë këtë proces. Po, se është dhe intesi që arkullon për zotin Meta. Okej, dhe gjithçka do zgjidhet besoj brenda këtij viti, ku dy palët do gjenë atë gjuhën e përbashkët, unë besoj do ketë zgjedhjet parakohshme. Vendi jonë është i vetmi kusht. Po çfarë do të sjellin këto zgjedhje parakohshme? Po do sjellin ndryshime Partinë Socialiste? Jo, nuk do sjellin ndryshime në Partinë Socialiste, po do sjellin një hap të ri të vendit. Krijimi i strukturave të reja në drejtësi parashikon që të themi ky lloj sistemi që është krijuar në të gjitha fushat do filloj të punoj me një logjik tjetër, pak me logjikën e frikës që deri tani nuk ekziston. Ky sistem i drejtësisë i cili po të ngrihet, e thënë ndryshe, do ta pastroj klasën politike shqiptare, do t'i bëjë që të kaq shpejt. Por po ju them këtë, që do shtoj frikën e ndëshkimit. Dhe në qoftë se Shqipëria, që me shumë gjasa mendoj do ketë hapjet e negociatave në tetor, atëherë do bëj që Shqipëria të filloj me një hap tjetër. Unë besoj dhe çuditem për këtë që Partia Socialiste duhet të jetë gjithashtu shumë e frikësuar për funksionimin e SPAK-ut. E kuptoj. Edhe të strukturave drejtësisë. Shohim se çfarë do të ndodhë. Ndërkohë, pyetja e fundit ka të bëjë pikërisht me ndryshimet që janë bërë dje, Kodi Penal, ligjet e drejtësisë, pas disa koncesione të cilat nuk mbeten pa u komentuar. Çfarë ka qenë e rëndësishme nga ajo seancë e djeshme e fundit për këtë sesion? Unë mendoj që ka qenë të paktën ajo gjetja e gjuhës për këto retushime, duhet i quaj, të cilat kanë një lloj funksioni për jetën sociale, politike të Shqipërisë, po në rreshtat më pas, që do të thotë rrit pak respektin ndaj administratës shqiptare. Domethënë deri tani kushdo mund ta prekë njeriu në mjekësisë, njeriu në arsimet e tjera. Nëpërmjet këtyre të themi krijohet një lloj qëndrimi i ri ndaj këtyre sepse fillon ndëshkimi. Dhe unë besoj që për këtë duhet të jenë të interesuar të dy palët. Tash nuk besoj që këto do funksionalizohen komplet, sepse ne kemi një lloj sistemi të tillë të paktën mental, ku njeriu i arsimit dhe njeriu i mjekësisë nuk respektohen shumë. Kjo është një nga fatkeqësitë më të mëdha të vendit. Është edhe si e dyanshme, se lidhet me korrupsionin, lidhet edhe me vlerësimin që i bëhet. Absolutisht, por në momentin do ishin forcuar ndër vitet ishte edhe në momentin që ky vend do ketë pak para më shumë për investime dhe nuk është se ky vend nuk po investon, por nuk po investon me impakte. Dhe kjo hyn tek ajo që, domethënë, kriza e madhe politike në vend ka bërë që dhe impaktet e të themi projekteve që bëhen ngelin, sepse duhet të ketë paktën një gjuhë të përbashkët për mjekësinë, për arsimin, gjëra bazike të vendit. Unë besoj që vendi po futet në një lloj rrjedhe. Për fatin e keq, nuk besoj se zoti Rama mund ta përballojë ngarkesën e re politike sociale të vendit. Prandaj këto zgjedhje të parakohshme, ndoshta ti mund të japin një mandat tjetër, por besoj që vendi do ketë një konfigurim krejt tjetër të paktën. Dhe zoti Rama të paktën me njerëzit që ka zgjedhur afër vetes. Kë ka kundërshtar më të fortë që mund ta çojë në këtë zgjedhje përveç kërkesës ekonomike? Ka situatën ekonomike të vendit dhe situatën social kulturore të vendit. Është një gjendje krejt tjetër. Dhe po ju them është duar. Pse do t'i japi një mandat tjetër atëherë se la të hapë këtë? Do i japi një mandat tjetër besoj, për fatin jo të mirë të shqiptarëve, sepse përballja e opozitës është përballje të themi pa program. Shpresoj opozita. Pa të sheshe që ka mbushur opozita nuk mund të jenë shuplak për Partinë Socialiste? Të them diçka nga të dy anët. Është për të çuditur dhe është për të ardhur keq në vend që gjithmonë politika i mbush sheshet. Por realisht ne nuk kemi parë që sheshet të mbushi gjendja ekonomike dhe sociale e vendit. Ky është trishtimi më i madh. Domethënë është shumë e lehtë kur je në opozitë që të mbledhësh njerëz që të bërtasin kundër shtetit. Dhe e dyta,
është e lehtë kur je në pushtet që të administrosh publikun për interesat e tua. Po këto zgjedhjet parakoshme që ju po përmendni, a mund të faktojnë ato akuzat opozitës për një pjesëmarrje të ulët në zgjedhjet e 3 qershorit sepse opozita e përdor si një mos... Kjo është shuplak për të dyja partitë. Mbështetje, kështu që... Kjo është shuplak për dyja partitë. Aty do kenë mundësinë nëse këtë kod zgjedhor që do fillojnë në vjesht patjetër, do jetë rezultativ, aty do shikojnë realisht për krajin që kanë... Për ta mbyllur, si e shikon fatin e opozitës parlamentare? Ju mendoni kësaj që është në parlament, apo asaj që është jo jashtë parlamentit, opozita parlamentare, këta që kemi, që kanë zëvendësuar pasi doli Partia Demokratike, LSI. Është një opozitë shumë e zbet dhe është pak e trisht. Pa të ardhme? Është pak e trisht për mendimin tim, sepse... Niveli intelektual? Niveli intelektual. Do më thënë, me pak kokra në pjesën e opozitës që është tani, lënë diçka për të menduar që këta njerëz mund të ndryshojnë diçka. Dhe është pak e trisht, pak mënyra se si hartojnë listat për këtyre individëve. Por ndërkohë këta i shërbejnë shumë zotit Rama, përsa i përket kalimit të atyre ligjeve që ai ka nevojë në këtë kohë. Dhe çështje numrash. Ishte zgjidhja më e mirë që ai nuk mund ta gjente edhe në skenarin më të mirë që mendonte. Mirë, studentë, faleminderit që ishit me mua në studio, ishte kënaqësi, sigurisht besoj kemi thënë gjëra të cilat edhe për të verifikuar për të parë nëse do të kemi ose jo për shkak të zgjedhjes. Ndoshta do kemi kohë vjesht për të folur për sigurisht. Faleminderit për. Faleminderit juve. Ndërkohë, nderuar teleshikues, bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.